Është dita ku festojmë sportin. Dita ku festojmë shëndetin, lumturinë e juve fëmijëve. Ky vit ka qenë mjaft masovik, edhe kemi pas përkrahje të jashtëzakonshme nga të gjitha komunat e Kosovës, 26 komuna. Dita olimpike dhe motoja e kësaj dite "Let's Move" apo të lëvizim është shumë e rëndësishme për juve, fëmijë të dashur, sepse të lëvizim na bën të shëndetshëm, të mirë me sport. Besoj që shumica për juve mirë me sport, disa të tjerë kanë synime të mirë me sport. Komiteti Olimpik do të jetë gjithmonë krah jush. Gjithmonë do ta keni përkrahjen tonë, sepse ju jeni e ardhmja e Kosovës. Faleminderit të gjithë ju që keni ardhur sot bashkarisht të vrapojmë, të bashkohemi, të tregojmë që jemi të shëndosh, të merremi me sport e kryesisht me atletikë. Sepse atletika është mbretëresha e sportit, apo? Kem punu që një muaj e gjys për këtë ditë ta shënojmë dhe t'ju tregojmë edhe Federatës Botërore të Atletikës edhe Komitetit Olimpik Ndërkombëtar që ne kemi fëmijë, vajza dhe djem, të cilët së këtë ditë do ta shënojmë në paqe dhe në liri, bashkarisht të gjithë së bashku.